أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشر ذندروار رضازة تبعنشو مكت جامي الله نفاندريم أتى أمادريم ذبتين ديم ذفال كركين الله ندل جلال فاندريم أشتو سيش مريتون مدرية تيت فاندروبت دشمي ذا دكلاري سنو كاهيني كمريتون أدريم وش الله ندل جلال إتليش نيا باريوار ذا بارتاك دشمي ذا دكلاري سن محمدي صلى الله عليه وسلم اشترب ذي درقوار يا الله متتلين الله سبحانه وتعالى ابو لوسي بار بن بيغامريس صلوات ذا سلامة شوفشن دي كتبور مفاميلة تباسة تندشمة مشوك اتي في سنين ذا سنشيرت ذا مجيذ بس امتارة شن ديكن روغة نتي درين دي تنجوكين تداشر لزر تجيثنا يمي دشمتار të presioneve të vazhdueshme, të një pas njëshme, të lojlojshme, që bohen muslimanve në botë përgjithësi dhe muslimanve shqiptarën veçanti. Në këto dy dekadat e fundit, nuk kalon dit apo javë, e mos themi dhe më thonë sigurisht se çdo muaj, ka nga një sulm kundrejt islamit dhe muslimanve. Në forma dhe nga kande të ndryshme. Akuzohet islami dhe muslimanët për ekstremizëm, për terrorizëm shpeshherë, për radikalizëm, për dekadencë, për kufizim të drejtave dhe lirive të njeriut, të gruas, për lapsuzet, gafët ose gabimet, ose shkputjet për kontekstit e fjalëve të hoxhallarëve, që kur ta marrësh në përgjithësi e shef vetë vetën sikur se je duhet të futesh në një bunker. Sulmet janë të shumta nga çdo anë dhe ti nuk ndihesh rahat. Presion bën edhe familja, presion bën edhe punat, presion bën edhe lagja, mediatikisht vazhdimisht i sulmum. Veç me gjithat entuziasmin edhe vullnetin edhe energjin që e kije, për sëri fillon më utkur, më umledh, fillon më urujt, se ka kanë me të ardhë sulmet, shuplakat, goditjet, fillon vese me marrë iniciativa për përhapë të mirën dhe dobishmen, ti duesh më nalë, duesh më steps, duesh më umbyllë vetë vete, duesh me gjithë një qoshë, të mbrohesh aty. Nuk ta japin hapësirën me ofrua islamin si alternativë për problemet që i ka shoqëria bashkohore moderne. Pastaj nga këto presione të vazhdueshme fillon të shosh pej në parime fetare. Deri dje nuk e kipi duhanin së thua pe s'ka gojde pse e pini cigare. Deri dje ki pas pak mjekët më të madhe të shkon edhe shkurton. Deri sa duke është i paruqëm, se presion i madhë mjekrosha atë këtë, gratë femat ishin në bulu me mirë, me mantile, me shamia, pastaj tentun të ashtojnë atë edhe ma tepër, u bo presion i madhë kundër feregjës, ajde tash shiko feregjën a me majtë, a mës me majtë, po dhe mantilin, hijabin fetar, po mjafton pantullet, gjona dhe këmish, pastaj pse mës me konë shamiat me ngjyra, pse mës me u shminkat femat, fillon dekadencë, më thonë, femra muslimane vese më krenue me hijabin e saj, me gjilbabin e saj, me feregjen e saj, ta shaj du të me mendu dy herë se e plasojnë dikon media, luft, drejt, penges, ekstremizm, dhun, terrorizm, këtë të fillon ti me tut. E ta shti me mendu se ndoshtë ta duesh më modernu, më modernizu pak, me kënë musliman pak si pas qefeve të atyngve. Edhe këtë djali që për shemë të folken në rete sociale për islamin, ajete, adithe, ku fillon mi bo presion në punë, kolekt, shefat, nisi me i heka ajetet edhe adithet. Nisi me folë
ka thonë filan filozofi, filan sociologu, do të hoxhallarët fillojnë me zbut fjalorin të me, nuk përzijen punë publike, se u për njerë me djetë ishlonë për mikryje, ja qesin një fjarë për kontekstit edhe, do të i bodë më abeti një avë, dy avë, tre avë, e ta shaj duhet më urujt edhe e shef një mos përzirje në problemet shoqërore të përbashkëta që i kemi në si shqiptar, dhe mundohen me gjithë, me folë veç për shpirtin, me folë veç për moralin, me folë veç për entuziasmin, ama qështë që hanija e madhe, tradhtia e madhe, problemet e ndryshme politike, shoqërore, po edhe tentativa për të ofru alternativë fetare të islamit moderum, islam pa islam, islam pa namaz, islam, anë dalin edhe disa hoxhallar me emën, hoxhallar flasin kundër hijabit, kundër ferexhës, bile edhe kundër shamis her pas herë. Folin kundër livizjeve islame, folin kundër zgjimit islam, flasin edhe kundër librave, bile bon, libra boton kundër ekstremizmit, përna hoxhallar, boton libra kundër ekstremizmit fetar, a realisht Kur'ani dhe Suneti që moti e kanë qortu ekstremizmit fetar, mirë po, nuk duhesh ti me ranë në ndikimin e trendit edhe mja bo qefi ndikujt sa ata ku folin për ekstremizm fetar, e kanë për qëllim vetëm ekstremizmin islam, a normalisht në vazhdimisht me shohim skenat lojlojshme se si ata ushqejnë ekstremizmin e dhunë shumë fetar, krishter, edhe e zbatojnë atë vazhdimisht njëtën e tyre. E zbatojnë, rasi i fundit ishte New Zealanda, para se ishte Breviku, dhe vazhdojnë me ndohë. Dhe vazhdojnë me ndohë, dhe kanë me vazhdu me ndohë. Kemi në rase dhe të kampeve në Serbi, ku kisha i organizon, dhe më thonë, dhe tri të aty përveç mësime që i morin, mëjnë edhe trenime ushtarake, dhe kjo nuk është top tem në media shqiptare. Mirë po, ajo që do më mdide në shqiptarë, dikon për me bëtë një aktivitet edhe sportiv edhe rekreativ, ajo pasaj jepë në gjyra. Si të qoftë, kretë janë culmum dhe kretë janë nga dalë fillojnë me umbleth. Për para, më ndojshme i darë së më të me gjotë pasë të afetare, ta shkina njësë me i përzi, ka pak dhe më thonë me muzikë, ka pak me instrumente tradicionale, ka pak me edhe neve për në duket e zakonshme e normal kjo. Sigur se dhe më thonë, duhet u pajtum në nejmi dopt, ata janë të fort, ata për në shkeli, na duhet me shujt, edhe qka na të me shupen parimet tonë afetare. Andaj duke pasë pra të shkejt këtë mozaikë, thash 2 dekada, 20 vjetë radhazi, i që pandërprej, sulme të vazhdueshme kundrejt islamit dhe muslimanve të shqiptarë. Dhe e shojnë pastaj na oscilime që ndodhin të gjemati musliman, të muslimanët shqiptarë, duke fillu që nga hoxhallarë dhe e të gjemati me i thjeshtë. Oscilimet, levizje, dyndjet, nuk më ka qëndrejës, nuk më ka stabilitet, nuk më ka rezistencë mjaftueshme. Po bim në impresionin e trysnive, po në kap tuta, po e mendojmë 3-4 herë, si me thonë, si me folë. Dal nga dal ata, ndoshta nuk e kanë fitu betejën, ama në kanë diskvalifiku për ballafaqimit, në kanë qitë në publik, s'po kemi në guximin tash me dalë në rengi me ta. Puna e degenerimeve morale, deformimeve morale, zguzina mi përmenë ato se më një rrjete sociale të blokojnë, internetit të blokonë, akuzohesh për fobi, dhe tash dhe është më urujti. Sulme të vazhdueshme, gjemati për shembull tutën më ardhë dhes të hoxhallarët, se kam prioritet ilmin, se kam prioritet davetin, i kam ashtu dy njoja, dhe sa punon dyqan, nuk lodhët, nuk mërdit, kërve puna më ardhë dhe se jes dhe gjumi, është i loft, kur vjen ders flenë. Këtë janë manifestimet të mos interesimit për din, mos knaqës me këtë fej që e kije. Sikur se kjo fej të ty është i parënseshëm. Shumë vlazni tonë që janë këtu në gjami, me boba ki sot tonën me e thirë dikush qaj me pi, je për pasi qajt e nuk vjen ders. Në i punë shumë e vogël me pas të shpia, je për pasi asaj punës e nuk vjen ders. Se nuk është islami, asë mësimi i fejës, asë davetin fej prioritet një të në tonë. Këtë të shkërë rezultat i atë kësaj turistinje dhe presjoni. Shef, gjemati jonë nuk i publikon desit hoxhallarëve tonë. Nuk i ki shere në Facebookin e tymëve, rrede sociale. I vjen mare mu identifiku me një hoxhë me mjekër, se mbas për akuzojnë se është ekstremist edhe aj. Ose ndoshta i nalët biznisi, ose i shtohet inspekcija, ose i shtohet tatimet. Dhe më ketë kalkulimet materiali i bon, veç
me rujt vetë vetën ekonomikisht, apse ai bije në pozitat e tia fetare, bije në raporte me Zotin, bije në lidhje me krenarinë e tij me Islamin, se ka më gajla. Flas për njerëz që i njohin. Flas për njerëz që i njohin. E para mendoj çka ndodh më lart. Para mendoj çka ndodh më lart. Andaj e vendosa me fol këtë dësmë tim qendro. Ulla është e gatë. Nuk duhet me dalë marë ti që je musliman. Nuk duhet me dalë marë ti që je ndjek sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk duhet me dalë marë që ti e ruan nderin tënd. Nuk duhet me dalë marë që ti nuk vjedh. Nuk duhet me dalë marë që ti nuk e lëndu askend për shqiptarëve. Nuk duhet me dalë marë që ti respekton nanën dhe babën tënd. Nuk duhet me dalë marë që ti kujdesesh për gruan dhe fëmijët e tu, për shtëpinë tënde. Nuk duhet me dalë marë që ti mundosh me fitu rogën me djerës dhe me mund. Nuk duhet me dalë marë se ti e runë pastërtin komptare, e runë pastërtin fetare, e runë pastërtin fizike, e runë pastërtin shoqërore. Nuk duhet me dalë marë se ti ki shumë cilësi me të cilat dalosh edhe ngritesh për shumë tjerëve. Nuk shkon të në shpi i drogum e as i alkoholizum. Nuk shkon të në shpi me 100.000 dredhia të i bo ditës me të rathia, mashtimi që a ke bo njerëzve. Andë nëse dikosh duhet mu krenu në mesin e popullit tonë, jemi na muslimanët praktikant e fesë. Me 100.000 dhe 100 milion të mira që i bëjmë për këtë vend dhe këtë popull, për hirtë Allahut Subhanahu wa Taala. Sot, kur politika e dështume, e prishur, e korruptume është shkaku kryesor, i ikjes të mija dhe qindra mija shqiptarëve për vatanit tonë, janë vetëm hoxha lartë ata që thënë, ej, naluni, mëse lini këtë vatan, rini këtu. Ani pse atje ka më mirë dynjo, ani pse atje është gjendja më e mirë ekonomike, ani pse atje ka mundësi edhe shansa më të mira për sëri, rini këtu. Vatani jonë buke dhe krip, edhe vatani jonë është më i ëmbël e më i mirë se sa mjaltë e tanë të mira që i kanë gurbet, sepse gurbeti kurdoherë ka me nxjerë qesh helmin e vetë, kurdoherë ki me paguiti kostën e qëndrimin gurbet, me dekadencën, degenerimin, priqen e fëmijëve dhe familjes përgjithësi. Kemi na shumë raste që na thrasin telefon nga perëndimi për problemet të familjes ngushtë, të fëmijëve dhe të grave të veta, çfarë degenerimesh edhe djemve të vet, çfarë degenerimesh dhe prishesh ka ndodhur atje. Kjo është koste që kanë paguar shumica atyve që para përqejnë me jetu me njerëz që s'kan dinë edhe iman, njerëz që vlerat morale, ndëshmëria nuk është e rëndësishme te ata, por është mirëqenja materiale, ekonomike, do thot edhe e kësaj bote vetëm. Andaj, në kësi situata, me të ardhë marë pëse e musliman, me të ardhë marë pëse e praktikant i fejës, me të ardhë marë pëse falësh 5 herë dit, me të ardhë marë pëse ti mulosh me mbules islame, me gjilbab, me hijab, me të ardhë marë ti pëse krenosh me islamin ta në rrjetet sociale, me të ardhë marë se ti poston ajete dhe hadithe, me të ardhë marë se dashmën e banë me regula fetare, se vdekin e bon me regula fetare, se gëzimin për ardhin e fëmijës e bon me regula fetare, se triumfin e fitoreve të kombit tanë i ban me regula fetare, po edhe gëzimin për sportin e fitorin e ekipit tanë kombëtar e ban përsëri si pas regula fetare, ti dush me kanë krenar me këtë fund, jo me të ardhë mare. Ti dush me një krenar, sepse je i zgjedhur nga Allahu dhe që është musliman, edhe ti ke rol edhe ki mision, rol jotë këtë dynja është madhuru Allahun, misioni jëtë është me përhap fjallën Allahut. Gjithë se cili për neshë, për të hoxha ma i madhë dhe të gjemat ju ma i vogël, e kemi në borsh me dhonë shembulin edhe modelin e islamit. E jo me të artë kurpë dhe mare, wala të hinu, wala të hazenu, wa antum la alaun e inkuntum ominin, mosu ligishtoni asë, mosu mërzitni se vjeni matë lartët në sinë një besimtar. Besimtar me kanë krenar, me imanin e vetë, krenar me fejnë e ti, krenar me parimet e veta. Kemi arë situata që na edhe regullat matë shtrejnë të besimit islam, kanë herimit gatshëm me i shkel monoteizmi, besimin në Allahu një. Imit gatshëm me i shkel veç me përqefin tjerve që kena për ethneve, kolegë që ofshin ata, koshi që ofshin ata, kushtë qoftë që jeton me ne. A aqë, s'pas ka vlerë kjo din, o vla, më zorë më sre, nëse së përqen kjo fejë, nëse mendo se ka gabimin këtë fejë, mendo se tjertë janë më mirë, shkota ata, bënë rëzja ata. Ama hem, shkon,
hem nuk shkon. Hem ki qef me kon musliman, hem ki qef mi thiri vëllët vetarët, nuk shkon. Hem ki qef me kon krenar me rrët islam, hem ki qef mi thia të regula duke komuniku me komshit dhe tjetë kolegë, nuk shkon. Për kundër azi, shfizej rastin, shpjegohu njerëzve, kolegëve tu, komshive tu, regullat e islamit, edhe për rastet e festave, edhe për origjinën e tyre, të regoj njerëzve se si e koncepton islami, dhe thot rastin e tentativës për të mbyt Isën a.s. Sharohu njerëzve, të na muslimant, Allah e ka mbrojt Isën a.s. Nuk e kalon shkoj kurban, kështu Allahu e ka rujt për nga merin e ti, se Allahu e ka vënë regull me imrojt besimtarët e devotshëm. E normalisht me imrojt edhe për nga merët, në momentit kur kanë tentuar me i sulmu, ose me i mbyt, ose me i shkatru ata. Wa ma kateluhu, wa ma salebuhu, belqub bihelehum, as nuk e vran, e as nuk e kryzun, për atyre u njau, se ata e kanë vran, e kanë kryzu, bel rrefe Allahu i rej, për Allahu e kanë ngrit të gëvetja e ti. Andaj, kjo është momenti që na mi tregu njerëzve se Allahu e ka dasht Isën a.s. edhe se ka lon armiqt e ti me gozhdu në kryq e me përgjak edhe me vdek mas gjakdedhjes edhe dhimbjes të madhe. Por Allahu e ka mbrojt edhe ka shpëtue edhe sakrifica ka qenë e tradhtarit. E ati që ka shpionua, dhe thot Isën a.s. Jehuda. I cili u tregoj Romakve, ku që nëron Isën a.s. dhe kër ardhë policia Romakve të kap, Allahu e ngriti Isën a.s. dhe ata e kapën Jehudën dhe atë e kryzun dhe atë e gozhdun. Edhe kjo është momenti për të kuptu se Allahu besimtarin e ngrit edhe e shpëton, edhe të radhëtarin vazhdimisht në dynja e dëron paset në hirët. Andaj, në këtë rastë dushme medituë edhe dushme reflektuë me shikut, a jeti me Isën a.s. realisht, apo je me Jehudën që e të radhëtoj Isën a.s. A je me pejgamber të Allahut, a me kundështart e tyre. A je me porosit e Zotit, a je me ata që va këthejnë shpinën porosive të Zotit. E duhet qëndres në këtë rrugë, Allahut. Familje tona, gratë tona, hala, përveç namazit, edhe pse si pas disa informatave që i kam dëshpia dhe namaz nuk falin gratë tona. A më sklasim se darsmat me muzik nuk janë problem. Më sklasim se stolisja dhe zbukurimi i tyre në darsma është gjë e zakonshme edhe normalt. Dali para këtë mahalës, stolisju në thuti që nuk ka regula fetare që i regulon të gjëra. Për neve përfolis, përfolis për jashtë, për neve. Edhe s'na dhem zemra, s'na dhri dhe shpirti, nuk shqetsohem, edhe rrim bashkë, pim, qaj, bëjmë ma bet. Edhe lëvarisin veten njerës që lëheqimi fetar për dhe shërbejmë islamin. A kemi të shtu në familje tona. Kina të shtu të gratët tona, kina të shtu të vajzat e tona, kina të shtu të fmit e tonë. Zvonë ndryshimi kështë o vlazët. Nuk banë në me shiku halkun edhe dynjon, këtu e ka përcive të vetën tonë. Edhe pasen e duke të vetën normal. Asë për kuptojmë se dal nga dal, imi të u këthin dekadencë. Imi të u këthin në devijim. Imi të u këthin dalalet. Ande pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bëjke dua dhe ka Allahume inni aundhu kemin el hauri ba del kaur. O Zotë, kërkoj strahim të ti nga devijimi pas fëllëzimit. Edhe lutë ka Allahume dhe alë qëndresë. Allahume inni eselu këtë thebat e fil emër. O Zot, jepëm qëndres në këtë rrugë. Mosëm le me nga trysnit edhe mashrimet me deviju. Vajzat tona pashamia, nuset tona pashamia. Edhe na supozojmë dhe pretendojmë se jemi të shërby islamin dhe jemi duke esë për para. Janë probleme reale, vlazin. Që përshka këtyve gavimeve tona që na i ka përcejmë të buha i gare të kesh, Allahu e ngrit bereqenin për shpijave tona. Allahu e ngrit rahmetin për shpijave tona. Allahu e ngrit ndimën dhe përkrahin dhe mbrojtjen për shpijave tona. Shpija tona pa namaz e pa namus nuk mundet me hecë për para. Kush do qofshim na?
pa namaz dhe pa namoz, pa din dhe pa ndershmëri, nuk mundet asë një shpi mes për para. Edhe të djemët edhe të vajzat, barabar, sepse të na shqiptarët kërë folit për namaz, në nënkuptohet vesh namuzi i vajzat, jo, si namuzi i femrave dhe namuzi i meshkëve tonë, njëtë. Kemi nis mi pa gjonat për para neve dhe mësë më në trublu u i hiq, asë mësë më nervëzu, asë mësë më shqetsu, edhe na të hesh pastaj ka shishokve tonë, dashamirve tonë, me gabime që i bëjnë ata, sikur se po jemi razi me atë që ndodhë. Për në ndodhë neve o gjallarve, kone fundit, shkon ndarë së mritë dysa atë, me ilahia masën e oqë, ta dishtë se masën e njësi me muzika. Edhe na shko mësë e hikë të nga rinë, mësë kape pjesë e programit ku fillojnë me gjana dhe mëllë, që nuk është të knashme të Allahu subhanahu wa ta'ala. Qa është kjo lëramani fetare? Qa është kjo hajgare? Me zërë kërkosht kërkan se shtenë me bo darsëm si pas regullave të mësafirve. Bënë e darsëm si të ushti. Ama një pyjtje se përhigja e banket, ashtu se është iknaqën me tjo Allahu a jo. Nëse me ndonë se kështu është iknaqën me tjo Allahu, bënë e si të ushti. Ama mësëm shti, ndihem unë e vete ngusht edhe tepër, se dy saat kemi bo kështu e masene, mas dy saatve kemi me këthi lentën e tash, unë duhet me dalë për i darësën, si me konë i hujnë atë darësën, si mëse me konë i mështë e ardhën, pëse më thira shtë, pëse më gushtën, pëse më zjerë para si situatet pala këmushme, vëse ti më klenu me mua që unë e dhinë darësën tone, me gëzim edhe qef, me ta gëzu edhe me ta uru, sinqerisht, edhe me ta dhonë i këshirë, ti edhe familjes tone. Unë e përndu të me unisi i hujat në darësma, si të pritës në darësma. Ose i bëjnë 4-5 darësma tash, një darësëm për fetar, një darësëm për komtar, një darësëm për daltë tefterit, 4-5 darësma. Një me muzikë gjallë, një me DJ, një burat veç, grat veç, një na bura grat bashkë. Allahu Akbar. Pasha Allahu në shbo lamë që i madhë, është shumë fështirë me e qitë të rezikët mund. Ketë mes nefë ndodhë kjo. Unë e më vjenë shumë keqë kërë folin gjami këtu, që shumica që matin, hitë se shtin vetën aty ku folin unë. Ketë thënë valla, jash, jo, mesin tonë, në rastet tona. Lamë që i madhë, ketë kjo është rezultat i dobësisë në fejë, i shimit pejë në fejë, i ramjes në presionin e turisnive të vazhdueshme që na bohon. E ta shkadesht e tina, kur du të me dhe zalarmi, kur të na del imani kretë për zemrës tonë, a zotin arrujti. A kur dalom namazin kreta, ore vla, ti që di që e laje sunetin duesh me i rave të smas. Që di që e laje derset duesh me i rave të smas. Më sprit, talosh këtë namazin, e talosh këtë gjamin, e të harojsh këtë imanin, e masret kujtohet, e, që ka bona unës, atë ka me konë vonë. Atë ka me konë vonë. Është gjendje e rëndë. Është presion i madhë, psiqik. Janë kufizimet vazhdueshme. Gjithve, për të hoxha dhe të gjëmatliju me i thjeshtë. Ta në andë ka presionet. Neve o gjallarve mediatikisht në sulmëjnë, politikisht në sulmëjnë, në shërbime sekrete në sulmëjnë. Vazhdimisht, i ki kufizum, ki masa shtes, kontroli, maltretim, vetëm. Pa fyu asë një regullë, pa fyu asë një liqë. Gjematin gjithashtu, këto është pak ma fetar, turisnit, presioni, media, rrjetet socialet, shamet, ofendimet. Mirë po, gjeni qka është, ma beti. Këto trysni, këto presione, këto shqetsime, këto ngarkesa, nëse ti reziston, kjo të regon se mrenda teje, altani original është. Edhe veç vazhdon me shkëlqyj edhe me shëndrit ma shumë. Edhe me të ngritë Allahu Dhu Gjelal malartë e malartë. Ashtu si që i ka ngritë për nga mërtë e ti, ashtu ka me ngritë edhe ti. Rezidenca sprovave do thot imani vërtet. Sprovat e vazhdueshme do më thonë Allahu dënë.
Sprova të panarë dhe më thonë Allahu të pastron. Të lashe dhe vështirësi dhe presion dhe më thonë Allahu të ngrit. Dhe thotë shpërblimin e madhë të jep. Ama dush me vazhdu. Dush me qëndru. Sprovat janë të lojlojshme. Në kohën e parë në Mekë ishin sprovat fizike, tortura dhe maltretimet fizike. Edhe shqetësoheshin sahabët për këtyre maltretimeve. Mirë po, Allahu Dhujal i ngrit ke besimtarët. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i jep ke mishë dhe durimtarëve. Mos u dorëzoni, mos u ligjështoni, se Allahu juve ka më ju ngrit, Allahu juve ka më ju nxjerr triumfues. Por ka njerë po nxitoni, se torturat, maltretimet janë shpërblimet e Zotit Dhujal, janë ngritjet gradave. Kurse në Medine, sprovat ishin natyrës tjetër. Kishte edhe aty pjesë ballafaqimit, maltretime fizike, po ishin tash muslimanë përballë, jo muslimanëve në luftën e Bedrit, Uhudit, të ndjekut e kështu me radhë. Ama, ishte edhe lufta psiqike. Ishte lufta speciale që e bëshin munafikat në Medine. Duke i përçarë muslimanë me zveti. Duke tentu të shtrembrojnë kuptimin e vërtet fakteve fetare. Ashtu si që ndodhe dhe sot. Presione turisniqë dal nga dal me nga gjvesh nga identiteti i plot fetar islam. Ta hekin gjihadin në përmes terrorizmit. Ta hekin ferexhe në përmes ekstremizmit. Nesër ta hekin ezanin në përshka këtë në thojza ndotjes akustike. Pastaj ta hekin namazin krejt, se planet urbanistike du të mi prish gjamiat, du të mi bo udhë për shemë. Nesër të nalë edhe agjërimin, nesër të nalë edhe udhëtimin për nëhasë që duhet kushte, jo vërtetim mjekësor, jo ministrija e shëndetësis, jo ministrija e punët jashme, pengesa që edhe nëhasme të kufizu. Dalë nga dalë, këti marim. Dhe isa të lanë pa dinë e pa imanë. Nëse lëshon peti të e para edhe vazhdojnë me shute pen, kime mri të e fundit edhe aty ma, në fund, kime qenë gjah i gatshëm ata me gjujt, me të vrahe, me të prej, me të myt, e mos me metë për te e kur njësën. Si që ka ndodhë? Para 70 vjetëve nuk është ndodhë hera e parë. Andë e musliman du të me marë mësim edhe me i marë këshil ato që ka ndodhë të kalume dhe mos me leju asë një hera dikosh me utalë me muslimanët dhe me ina për kambë. Ata duke ja shtërëmru faktet fetare fillimisht, duke ja bo dashu du njën aty me fillimisht, duke u zhjit në gjunata fillimisht dhe pastaj normalisht forma tjera të mundshme. Andaj, qenë ka shumë e fështirë me mbet besimtari në rrugë, me qëndruen metodën e qartë Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E me mbet larkë të gjitha metodave të ndryshimit të regullave të fesë, apo të mos përcaktimin në djathë apo në të majtë, apo lëshimin në parimet e fesë. Allahu Dhul-Jelal kur foli për besimtartë, e vërtet, tha, wama beddelu të bdila, ata vazhduan me qenë në këtë rrugë, duke mos ndryshu asgjë nga parimet fetare të tëre. Rijalun, ahadullaha ma alej, bura që e qunë premtimin që e dhanë Zotin në vend, minhum men kada nahbehu wa minhum men jenë të dhirë, disa për tyre e dhanë shpitin në këtë rrugë, e tjertë presin radhë, me dhanë shpitin për Allah, wa ma beddelu të bdila, dhe ata nuk dishuan asgjë nga feja Allahot. Allahu na boftë këtilë, që mbeten besnik në këtë rrugë, dhe nuk e ndryshojnë asgjë nga feja dhe zbatimi fesë, për hirtë Allahu të më gjelarë, dhe i sa tjenë gjallë. Pastaj, janë ata besimtarë që rezistojnë kritikat destruktive, talljen, përqeshen që u bëhet besimtarëve, edhe në momentin kër ndihet i vetmuar, edhe kër jeta e ti duket lamsh nuk ka zgjidhje, a mbetet i palëkundur në fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Në këtë kohë, kohën e sprovave,
epsheve, dhënjes pas dynjas, besimtarit detyrimisht duhet ta ndinë si detyrë dhe obligim për vete dhe për ata që i kanë rreth, të nxit në jetë i përmbajtur për rregullat fetare, duke e këshilluar vetveten që t'i zbaton ato mjete që japin stabilitet në fe, sepse ndryshimi ka ma e leta, ka ma e përshtatshme për rrethana tona, është i letë, mirë po pasojat janë afatgjate dhe janë të rënda, janë shërë dhe fatkeqësi, andaj duhet me pas sabër, qëndres, dhe duhet vazhdimisht me kuptu një sen, se ndoshta ne e sprovohemi në ketë njërë në kësaj bote, mirë pa jo që nga përta Allahu është me e mirë, me e përhershme dhe me e dobishme. Andaj, Sulejmani a.s. e përmenë Allahu subhanahu wa ta'ala, falemma gjae Sulejmanu kale e të mudduneni bi marin thema atani Allahu khejru mimma atakum. Tha, a dojni me mblej me pare, a dojni me mblej me rushvet, me korupcion, pasurin që ma e pa Allahu është ma e mirë sa e që mund të ma jepë njo. Andë besimtari vazhdimisht kur gjindet momente të presionit apo joshes, duhet ta thot këtë fjalë që ajo që ma e pa Allahu është ma e mirë për mu. Të mbetesh besnik në këtë rrugë, duhet nozull përgatitje kuranore, adhurime na file të përhershme, të vazhdueshme, të lloj-llojshme, dhikr i mëngjesit edhe i mbrëmjes që nuk e lën pas dore, shoqëri e mirë e devotshme që në momentet e krizës kthehesh tek ata. Pastaj udhëzime dhe këshilla që duhet t'i kemi na para vetes, edhe t'ja themi njëri tjetrit, të cilat do të na ndihmojnë të ecim pa u ndalë dhe pa deviju në rrugë dhe të Allahut subhanahu wa ta'ala. A këto këshilla dhe porosi janë brenda Kur'anit fisnik dhe brenda sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe përvojave të besimtarve të mëhershëm. Dhe nëse i kemi ato parasysh, udhtimi jon ka më qenë më i lehtë dhe ballafaqimi me sfidat ka më qenë gjithashtu më i lehtë. Andaj, në vazhdim do t'i përmendim shkurtimisht disa këshilla dhe porosi që na ndihmojnë të vazhdojmë besnikërisht, stoikisht, sinqerisht udhtimin tonë këtë rrugë. Pa ndryshu asgjë për kësaj feje, as në aspektin konceptual, po as në aspektin e dukjes tonë. Po t'jemi ata që vazhdimisht synojmë të fitojmë kënaqësinë e Allahut, e pastaj vjen edhe kënaqësia e njerëzve. Por asnjëherë nuk do të lejojmë që përfitu kënaqësinë e njerëzve të hidhurojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. E para që na ndihmon në këtë rrugë është ta kuptojmë se qëndresa në këtë rrugë është sukses që ta jep Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj Allahu dhu gjelal kur fol për djelmoshat në surën Kef që e praktisën vendinjën e tyre për shkak të imanit edhe shkun edhe ustrehun në shpel edhe ndodhi ajo që ndodhi, tha Allahu wa rabatna ala kulubim idhqamu, na wa lidhëm atyre zemrat. Allahu wa lidhja zemrat për Allahun, për Islamin, për të vërtetën, për hakun. Edhe na vazhdimisht dhëtë me lutë Allah, Allah na i lidhë zemrat tona për fejnë tonë. Se e para që du me pas parasysh është që ndresën këtë rrugë në këtë situatë të vështirë, me këto të rysni dhe prisonet vazhdushme, nuk vika vetë vetiu, po vika nga ndihma dhe përkrahja Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, Allahu ishte ai që e mbolli këtë iman në zemrat e tyre dhe stabilizoi zemrat e tyre në këtë besim dhe i bëri që të qëndrojnë presionin që e kishin në vendin e tyre edhe të vazhdojnë me iman edhe nëse u kushtoi praktikës vendindjes dhe qëndrimin e tyre në shpellë dhe përjetimin e asaj që tregon Allahu në surën Kahf. Andaj Allahu është ai që na stabilizon zemrat në hak,
në epsabër, në qëndrim, në këtë menheq, në i forcon zemrat, në shoqëron momentin kër ndihemi të vetmuar, në jep lumturi në momentin kër kemi gurbet lëk, në e qëtëson shqetsimin ton, pastaj në jep argumentet fuqishme dhe bindëse, për të rezistuar presionin teorik, konceptual që në bëhet neve si besimtar. Fa u ilal kafi janshur lëkum rabbukum mi rahmetihi, wa ju hejji lëkum min emrikum mi rëfaka, dhe ata kërkuan strejmë në shpel, ku aty Allahu e përhapi mëshirën në ti, dhe u dha shëqërim në qeshtin e tyre, kuptimin që ata shpëtoj nga jetë rysni që undodhë se atyre. Andë kjo është e para, në vazhdim është e lusim Allahu që ajtë në ndjemon, ajtë në forcon, ajtë në përkra, ajtë në ndjerë selamet, sepse vetë e kemi fështirë. Andaj, Rabbena, la të zikë kulubena, badi idhë hedejtena, wa hablena min ladunka rahma innaka antal wahhab. O Zot, mos lejot na devjojnë zemrat pasi që ne udhëzova ato, dhe na jep prej teje mëshirë, edhe na jep zgjidhje të problemeve tona. Andaj, e dyta është kjo duan që duhet ta bëjmë na vazhdimisht, dhe që ne kam thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atika, ose sarrif kulubena ila ibadetike. O Zot, ti që i ndryshon zemrat, ti që i levi zemrat, forcoj zemrat tona në hak, forcoj zemrat tona në adhurimin tënd, kështu e kalojmë çdo sprovë në formën më të lehtë të mundshme. Është lutje e sinqert, është mbështetje e vërtet, është kërkes e ndimës dhe përkajes që ja lipim Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, ashtu si kurse djelmoshat në shpel, indimoj Allahu, ashtu edhe neve sot kam në ndimu Allahu, nëse në alivim për Allahut stabilitet, qëndres, të mbetemi në rrugën e ti dhe të mos devjojmë nga kjo rrugë deri sa të jemi gjallë. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që imani jon vjetërohet, imani jon plaket, andaj kemi nevoj na me ripërtri imanin tonë. Kemi nevoj na me riforcu imanin ton. Edhe thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, inel imana le jahlaku fi gjofi ahadikum kema jahlaku veshqi thub. Imani vjetrohet në zemët e juaja si që vjetrohet në robat, edhe hollohet si që hollohet në teshat. Për shumë përpara pantule në gjuhë në ushkojtëshim, se i mbashme një par pantule që të i kishim, tash i shkojtëshim se me pëmodës, ama ajo tu hollohet, tu shkojtëshim. Ta dhe imani që ashtu hollohet e vjetrohet e shkoqet. Fes elullahe një gjithë dhe lëkum lë iman, andelut në Allahun që të uari për të rinë dhe li forcon imanin zemrat tuaja. E rishim Allahun të ne i forcon zemrat, e të ne i riforcon edhe ri gjallron zemrat në imanin zemrat tonë, insha Allah. E treta është mos lejot bisht në kurthin e ndjenjes e vetmisë. Për shembull, një djalë i ri që falet me një shtëpi ku askush nuk falet. Nëse fillon me llogaritë, ej, veç unë falna kërkush nuk falet, edhe me leju që kjo vetmi me dominua të aspektin psiqik i bëhet ngarkesë edhe bëhet. Për kundrazi, nuk mos llogarit ai e vetëm këtë rrugë apo i ki edhe tjerë. Me rëndësi llogaritë ai në rrugë duhur apo jo. A jetë të bo vepa sakta apo jo, këtë logaritë. Pse, se sot edhe hajnët nuk janë vetë. Për para, kër janë konë popullë të mandeshëm, hajnë një konë i vetë mu. Edhe shpesh ere fakti që është vetë e kanal për hajnisë. Sot hajnët janë shtu. Ata që vjedhin forma moderne dhe ata që vjedhin forma klasike. Pse se më një qoqëri dhe më një shtetë ku ka padrejtësi, atë shtohet hajnija dhe vjedhja. Se s'ka asë modelin që e ndjek me ndalë me këshira dhe porosi, po asë pushtetin që e ndalë me drejtsin. S'ka, edhe ande shtohet vjedhe dhe hajnije. Edhe sot edhe ata mo nuk janë, nuk njën keqë, se s'janë vetë janë shumë. Sot besimtari njët keqë se ngeret vetë. Se ketë klasa, kur dalin ekskurzion, kur kush nuk falet, veç ti dush mu falë. E nuk është letë. Kur ketë klasa,
janë pa shami, veshti me shami, nuk është letë. Kur këtë klasa vjedhin provimet i zvjedhë, nuk është letë. Kur këtë klasa djemët edhe vajzat kanë bo, shokt edhe shoqet e vetë, ose të dashurat dhe dashurit e vetë të rinë, e mbron dhe rinë tanë, nuk është letë. Është je vetë, është rëndë. Ama, shikosh ka thotë, shikosh ka thot Fudhaili ibn Iyad rahimullahu ta'ala, la tastawhish tariq al-huda li qillati salikin. Mos e ndi veten të vetmuar në rrugën e drejtë, pse s'ka shumë udhëtar në këtë rrugë. Por çka? Wala taghtar bi tariq al-dalal walau kathrat al-halikin fiha, dhe mos u mashtro me rrugën e devijimit ose rrugat e devijimit, edhe pse numri i kalimtarve në të rrugë është i madhë. Edhe kjo shive të qartë, me qenë një gjami afër një stadionit, ase afër një salës, edhe njëtën ko ka ligjerat edhe ka futbal, ka ligjerat edhe ka koncert. E shef, mu shet sala, plët, mbetë gjamia bosh. Mu shet stadionit plët, mbetë gjamia bosh. Para më ndo, kur shkojnë në stadion, edhe del dikush falet prej lojtarve ose prej tifozve, bëhet lajnë. Bëhet lajnë, ja, po falen edhe në stadion. A pse ata e kalon shkollën, e kalon punën, kalon zhvillimin, për cilin ndjeshje sportive, kjo nuk është lajnë. I një rëndësishëm edhe interesant. Ama, pse dikush për ty me falet, më njërë bëhë të lajmë. Mirë posti të qoftë, zakonisht në rrugën e drejtë ka pak, në rrugën e devijimit, e efqit, të efiqis ka shumë, anët i mos të ndim i vetëmom se je vetë, sepse mjafton fakti që i në rrugën e drejtë. Dhe mos të mashtro, ku janë ata shumica, sepse ata zakonisht janë në rrugën e devijimit dhe pasojat e këti devijimit kanë me i përjetu ata në të ardhme në tyra. Kjo është njëra prej formave që neve në ndihmon të te i kalojmë momentet e vështirat vetëmis që i ka se cili për nesh momentin kur mundohet me i nejtë besnik të vërtetës. Allahu dhu gjelal thot, fasbir in në vaad Allah i hak, wala jas të khifen në kelledin e la juqinun, bën sabër, bën sabër, se premtimi Allahut është i vërtetë. Bën sabër në këtë rrugë, se premtimi Allahut është i vërtet. Wala yastakhifan në kelledhine la yukinun, dhe mos lejo me të nënshmu edhe mu talë me ty ata që nuk besojnë edhe nuk kanë binu në Allahun dhul gjelal. Më zgabo me leju me të mashtru ata, e me të grej për huna ata, e mu talë me ty ata, e me të nënshmu ty ata. Jo, ti bën sabër rrugën e Zotit. Mësë shopen parimet e fes, mësë prano zgjidhje gjysmake, esë, se një ditë ka mendoha e që ka premtu Allahu, i ajo që premton shejtani edhe adhurust e ti. Katër, ka qenë parull e besimtarve të mëhershëm nga brezi i artë islamit e selefu salje, që të rinë me besimtarë të devotëshëm, të zgjedhin shëshnin, e i kanë thonë sahabët njëri tjetit të ala, në omin saa, hajde be vla, shkojmë i dikun të hunxhmi bashkë, e të zomë besë, e të shtojmë imanin një orë, hajde be vla, shkojmë gjami, këndojmë Kur'an, hajde be vla, shkojmë gjami, të bëjmë dhikër, hajde be vla, shkojmë gjami, të ndojmë dersë, hajde be vla, shkojmë të lëzim një livër. Hajde be vla, shkojmë të apëjmë një punë të mirë. Të e thimë një të punë të hejrit. Para shre vetë të spytin, kur ka qenë herë e fundit që ti e ke thirë një vla tonin, një shok tonin, një ran tonin, më një punë të hejrit edhe të mirë. Ose kur të ka thirë ti dukush, për shokve tu, dashamirve tu, në punë të hejrit. Edhe nëse do në me ditë për një me, sot nalu dhe mendo, këtë shok të ngushtë që i kije,
Kusht ka thirë ti në punë të hajrit, moj e shok? Kur asë njerës ka thirë në punë të hajrit, a shpesh ka thirë, hajde qaj me pi, hajde kafe, me pi, hajde me shku këtu, hajde me shku këtu. Ama kur njerës ka thirë, hajde namazin me falë, hajde në gjami me shku, hajde ndërës me shku, hajde dhikër me bo, hajde me lezu libër, hajde me bo punë të mira, shije pe lisës shokë vë atë njerë. Se se ki shokë realisht. Ai nuk është as ushqim, as ilaç për ty, çka është, është smundje. Se vje dini, Imam Ibn Kaimi, rahimahullahu ta'ala, shokët janë tre. Dikush është si buka, dikush është si ilaçi, dikush është si smundja. Dikush si buka, pa të smundësh. Njëherë ditë është më hongër, më spaku. Po, me mujtë tre ditë, tre herë dhe më mirë. Ki nevoj shpesh për te. Dikush si ilaçi, s'ki nevoj shpesh, ama kur ti e smundë, ki nevoj për te. Edhe mësë me gjithë, qëtohet smundja, ndështë edhe vdes. E dikush është vetë smundja. Me nejtë me tek i musmu. A ne sa ma larkë për ti. Shushenë, shenë, shoshetë, shoshnin. Shifënë, ka e keni shok, e ka se keni shok. Pes. Ndryshimet e njerëzve fetar. Ndryshimin koncepte, në qëndrime, janë rrezikë. Rrujnë në pëtjënve. Të rrimë ata që si e nisin e bitisin. Normalisht një ljubë e vullon, po në atë pjesën e hapsirës e vullimit pozitiv. Jo e ndryshimit, dje diçka, sot diçka tjetër, nesë të këtë diçka tjetër, do më dhënë asë një herës si e një të nvi. Ndryshon, me ndryshime ekstreme, skajshme. Omar el Faruk, radiallahu anhu, istiqimu lillahi ala ta'ati. Qëndroni besnik në rrugën e Zotit për hir të Allahut. Ulem turawigu rawagani thalib. Dhe mos ndryshoni dhe mos u bëni dinak në fe si dinakria e dhelprit, e dhelprës. Andaj e mori shembull dhelprën dhe dinakrinë e saj për ndryshimet cikcake që i bën dhelprën një dhe vetë për marrë qëllimin e vetë. Kur shovesh njët njerëzit edhe hoxhallar, edhe gjemati, që për intereset e veta bëjnë ndryshime, bëjnë kompromise, japin koncesione, shtojnë pe, pranojnë gjysmë zgjidhje, atë rri lartë pjumve. Se si s'kimi apo hajrin. Rrim ata që im shtetën Kur'anit, adhimu shen, im shtetën sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe mundohen besnikrisht me ecë në udhën e muslimanëve të devotshëm të parë e selefut salih deri te sot dietarët e devotshëm thelluar në dietë fetare, ata që e shërojnë hakun me guximin dhe urtësinë e duhur në shërimin e të vërtetës. Njerëzit për shkak presioneve dhe trushtimeve kërkojnë zgjidhje, rrugëdalje, lehtësime. Në fe feja këtë është lehtësim. Ama ti nuk ki të drejtë kur është një dispozitë fetare me shku me tentu me çdo kusht me kapërcia të dispozitë fetare. Pse? Një apo vetës edhe ma letë. Sko ma letë. Për shembull, namazi. Pesë kohë namaz janë obligim kohën gjatë ditës. Dhe çdo namaz e ka fillimin e kohës edhe mbarimin e kohës. Për çdo namaz ki afatkor ka 2 orë, 1 orë e gjysë, deri në 4 orë. Vazhdesh me namazin. Që do më thonë ti 5 minuta namaz, nëse smunesh me vonë brenda 2 ore, ti çfarë lidhje ke me Allahun subhanahu wa taala? Çfarë nevojë ke për Allahun? Ti brenda 2 ore smunesh me gjet 5 minuta mi fal namaz Allahut. Edhe çka lidh zgjidhje, çka më bëhet se jam kon tu shëtitë, s'ku mujt me fal namazin vakt, a ban ta fali unë kaza. Tu shëtitje e kon? S'ki pas vakt më fal, hiqë më së fal. Ti që ke haru Allahun 24 orë, s'tu ka kujtu Allahun 24 orë dhe obligim jo të ndajti, e libi zgjidhje në orat 11 natës, t'i flash, t'i fal i shket, ka, rafal, hiqë më së fal. Ti nëse shkon mendja të nona jo, të baba jo, të edhe se thirë telefon, një javë, e thune vëllë e du nanë teme dhe anë teme, asë nuk shumë vizitu, qëka dhe përleni me këto prala, përleni me këto më abetet kota. Nëse ti e donë një vajzë,
edhe thuhun e du shumë, edhe një dit, dy dit, pes dit, një avë, se shef hiq. Shka ka më dhënë e pëtja, a kështu më dhënë ti mua, s'ki me da këmë shofisha. Qëfar dash një e shka, këllën rend, me ti du rend. Edhe në më i shka me të refuzu, Allahu dhu gjelar kju si jetë. Ajë që ti pa te së mundësh me jetu, ajë që ti ki nevoj me te, thot, ajde falu ti thu pritë, zot. Pse se jam të shëtit me shok, jam të lutë futbol. Pritë, zot, se jam në kanter, të lutë internet. Pritë, zot, se jam të shfol në rete sociale. E masën, o që valla, sot ka ikë drejka dhe qenia, shka të bëjnë. Pse të ka ikë drejka dhe qenia? Për budovakia. E masën, e vendi kush, thot, valla, po, ka kaza, masja si e fali këtë rafal. E që ki letësim që kërkohet është pa vend. Edhe këtë letësim që ajapin, kush ja jep, e dëmton atë edhe pozitën namazit e kaj edhe besimin e ti të Allahu subhanahu wa taala. Pse ja shkput lidhjet me Allahu. Allah e ka kurdis 5 herë në ditë me të shti, me të kariku me iman, me të shti në struj, me të mush bateri. Edhe ti se mush një herë, se mush 2 herë, se mush 3 herë, e të ashtu, a mundë të në masja si je 5 herë më mushë? Së mundë nëse bateria, qaqë amper ka, së nëzema shumë, me mushë 5 herë në ditë, tamam i vend e mushë amperajët. Masja si je të ndesh moje 5 saatë në cëruj, amperajët si të mushë, së nëzema shumë aja. E të ashtu, je prish, edhe a baterin një prish, një besin ti kushe fetfadë, më dhe se ka kaza, një prish baterin këti besintarit, edhe dal nga dal, ajo bateri i mojë dhe ku të ndoje masja si e me mush, së mush. Duhet me ndru bateri. Bateri në telefonit e ndronë, ama zemrën tonë e se në ndronë. E kur mbetet bosh zemrën jote pi imanit, atër kush i ka fajet. Ande kjo është me kërku lecime, Allah të ka dhoj lecime, të ka dhoj 2 orë, 5 minuta namaz, 2 orë. E ti përdu jo, valla, a banë mas 10 orë e mu falune. Ska mas 10 orë. Ska. Ja falen vakt, dhe t'ja s'ka ndryshe. Normalisht janë përjashtim situata kur je i smur, t'ka zonë gjumi, alivanosun, e kështu më rrava, ama kjo është regulli për ata që e kanë kuptu mirë dhe shëndoshe dhe sakt namazin. Pune kamatës, për shemë, sehere, dije që nërimi fetarë, Allahu dhu dheral i ka shmallë luft kamatës, edhe ka të regu Allahu dhu dheral se aje që janë kamatë shmenë detë, i prishet mendja ti, smurët, si që kështë, edhe vjen të gjemati dhe të hoqë, po, është trend botnor, është biznesi e kërkon, edhe lipin zgjidhje, edhe fetfa për gjallarve, për kamat. Që kjo është me lip lecime, ku s'ka hapsi për lecime. Ku s'ka hapsi për lecime. Edhe ai që t'jep lecime në të situata, realisht ai nuk është të dhonë t'i lecime. Oshtë të ngarku. Oshtë të ngarku me ngarkes që ti nesë, këtë ashtë për Allah, dhu gjelal, s'ki me ditë një dhonë përgjigje. Këse ngarkes që ti e ke marë. Në bastë të fojza ati lecime që të ka dhonë filan hoxë, se fistek hoxë. Andaj, ata që ndryshojnë qëndrimet, parimet, regullat, për meritu vetë vetës edhe tjerëve me apo qefin, ata sa më largë, neve dhe na sa më largë atyumve. Nuk në ndimojmë, nuk në bëjmë dobi, veç dëmtohemi edhe kemi pasoja negative për tërë. Ka dhe shumë pika tjera, të përmenjë edhe këtë dhe përfundoj. Ripërtridja e zemrave tona, thot Abdullah ibn Mesudi radiallahu, thot që nga dita që u bo musliman, edhe dite që na qërtoj Allahu dhu gjallë me këtë ajet, kaluan 4 vite. Shikoni, Abdullah ibn Mesudi është pe të parëve që është bo musliman. Pe grupit të parë, me Abu Bekrin, me Aliun, Ridvanullah Alihi me Gjmejnë. Thot që nga dite që u bo musliman, edhe dite që zbiti këtë ajet, ishë shkun 4 vjetë vetëm. Qëka fa Allahu dhu gjallë? Elem jeni lillëdhina amenu, en të khësha kulubëm li dhikri la wama nëzële min el haq. Tha nuk erdi koha, shoni, qëra jeti, a nuk erdi koha, që ata që kanë besuar Allahun, tu rënqethet zemra nga
haku që e zbret Allahu subhanahu wa taala. Do të për 4 vjet fat Abdul Mesudi, domethënë, na u forcuan zemrat. E u desh me zbrit ky ajet me na thon, ej, o besimtar, hala. Hala nuk erdh koha me u zbut zemrat e juve, e murin qef nga përmendja Allahut dhe haku që ka zbrit. E na që sa vjet falemi, që sa vjet e logarisim vetën të uzum, parashtu e të pytja ashtu na uzvut zemra neve, ashtu na ungurcu edhe ma thema. A imi të shtu vepet e mira, apo ka njës më upaksu vepra jonë e mirë? A e kimi shtu sinceritetin, apo ka njës rafë që na u ka botë një njoja? A imi lidhë ma shumë na me gjami, apo gjami në kimi sporadike, kimi sekundare? Andaj t'i kthehemi zemrave tona dhe ta zgjojmë atë nga gjumi, ta largojmë atë nga shkujdesi, ta zbusim nga ashpërsia dhe të mos lejojmë të mashtrohemi me arsyetime të banale dhe të pa argumentuar që zakonisht njerëzit argumentojnë. Edhe mundohen me të mu arsyet. Normalisht janë edhe një 7-8 këshilla tjera që na ndihmojnë për me qëndru besnik sinqerisht dhe stoik i këtij rrugë, por me të inshallah tëra për desin tash ku ta marrim pas Ramazanit, duke lutur Allahun në ditë të bëshën dhe vepra mirë të hapë gjithë në fjalë dhe vepra, dhe ashtu sikur na ka bashkuar në këtë xhami për të mësuar diçka nga feja e Allahut, Allahu na bashkoft gjatë të firdaus me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, wallahu taala a'lam, sallallahu ala muhammedin wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.